Afro këtu vëllaim, i dashurim, zgjat e dorë, e ndjen afshin e nxehtë që del nga kjo vrim. So, I'm very happy to meet in person Rita Petro in Berlin. It's a happening. In Albania, we were denied freedom for a long time. But Rita embodies freedom, Freiheit. So, it's actually a very interesting and a very nice and a very big statement that you are here to teach us about freedom. In Albania, we are also a matriarchate. Nobody knows this. Everybody thinks we are a patriarchate. Yes, there are many, many, many manifestations of patriarchate, but women in Albania rock. So, I will leave you the floor to a very powerful woman who represents her generation with lots of freedom. Enjoy. Thank you. Rita Petro. Rita Petro është një nga poetet më të njohura shqiptare të letërsisë së sotme. Vëllimi i saj i parë me poezi është botuar në vitin 1993, pas rënjes së komunizmit në Shqipëri, ku ajo përfshiu atje dhe shumë poezi të ndaluara për atë kohë. E më pas, edhe 7 vëllime të tjera. Para një viti Rita Petro boton romanin Lindur të prapthi me temën e komunizmit dhe ky shumë i suksesshëm për lexuesin shqiptar dhe për lexuesin e huaj, edhe ky roman është në proces përkthimi në shumë gjuhë të huaja. Po një nga librat më të bujshëm të saj është libri Vrima, Das Loch, i cili nxiti një debat shumë të fortë për guximin krijues të një gruaje poete për temën e erosit në letërsi. Libri Vrima është botuar në vitin 2014, një vit më pas nga shtëpia botuese Lartma në Paris, më pas në Rumani, pastaj në Greqi, dhe vjet nga Antea Verlag këtu në Berlin. Libri është në proces botimi në anglisht dhe italisht. Aktualisht, Rita Petro është një nga botueset më të njohura në botën e librit shqipfolës, një figur publike, mediatike në Shqipëri, për herë gatshme për të dhënë argumentet e saj të forta në temat që lidhen me emancipacionin e gruas dhe kundër çdo lloj dhune njerëzore. Mbi vargjet e këtij romani është realizuar një shfaqje baleti ku është kombinuar interpretimi i aktorëve me kërcimin. Rita, unë sot natyrisht nuk jam vetëm moderatoria jote, në analizë shumë në fakt. Bashkëpunimi. Dhe përveç kësaj ne jemi mikesha dhe gjithashtu bashkëpunojmë përkthimet dhe mundohemi gjithmonë që të japim zë letërsisë nga një gjuhë në gjuhë tjetër. Më vjen mirë që po ndajmë këtu mendimet me ju të dashur publik, lexues apo dëgjues. Mirëmbrëma gjithëve, ndihem vërtet shumë emocionuar. Shumë e lumtur që takoj kaj shumë shqiptar në Berlin. Berlin është një qytet shumë i dashur për mua. Jo vetëm sepse vajza ime jeton edhe punon në Berlin, po edhe për arsyen se Berlini është shumë i hapur dhe ka brenda, ka përfshirë kultura nga më të ndryshme. Gjatë tyre viteve kam bërë shumë miq në Berlin, takoj shqiptar në vend që ti takoj në Shqipëri, takoj në Berlin, ishte edhe ajo që tha ambasadorja, e cila dhe më skuqi pak me gjithë ato vlerësime që tha. Dhe sigurisht që jam emocionuar nga që botimi i librit Vrima tashmë, përveç se në gjuhët që fole ti, është edhe në gjermanisht, dhe jam emocionuar se si do të pritet ky libër dhe nga lexuesi gjerman. Kur unë i kam vënë këtë titull librit, nuk e kam menduar fare që kjo është një fjalë pisë. Dhe që çdo gjë që kam lexuar në literaturën, edhe në botë, nuk ka mendime, nuk ka fjalë të pista. Ende në shoqërinë tonë, dhe sidomos në Shqipëri,
është tabu të flasër seriosisht për seksin. Dhe aq më tepër ta vësh edhe në një poezi, dhe aq më tepër të shkruar nga një poete femër. Por gjithmonë unë kam menduar se arti ka lindur për të provokuar, sepse arti nuk është një traktat social. Madje ne jemi në shtëpinë e Lessingut dhe vetë Lessingu ka thënë që nëpërmjet artit tonë ne nuk duhet të bëjmë moral. Poeti brenda vetes zbulon ato gjëra të cilat mund të quhen edhe në turpe në shoqërinë tonë, ato perversitete që janë në thojza, domethënë nuk është e vërtetë që janë të tilla, thjesht janë brenda njeriu. Dhe artisti poeti i zbulon dhe i nxjerr jashtë. Dhe mua gjithmonë më pëlqen që të them që poeti është një krisht që merr mbi vete, jo vetëm mëkatet e veta, pavarësisht se Krishti nuk ka pas asnjë mëkat, po poeti ka patjetër, se është një njeri i lirë, por merr përsipër dhe mëkatet e tjerëve. Pse ky sulm u zgjerua edhe te njerëz të letërsisë, në fakt? Është një realitet që sulmi nuk ishte vetëm nga njerëz të zakonshëm dhe nga njerëz cilës dhe mund mos kishin lexuar asnjëherë poezi, por dhe nga pjesa intelektuale ose pjesa e njerëzve të letërsisë. Ne kemi disa skema në kokën tonë dhe mendojmë gjithmonë që poezia është diçka vetëm romantike. Duhet i zgjedhim fjalët me kujdes, fjalë të denja që quhen të vlefshme vetëm për poezinë, por nuk pranojmë dhe nuk pranojmë që realiteti na ofron edhe fjalën e vrasht, edhe atë fjalën që përmendëm pak, fjalën e pisët, dhe gjithë poezia moderne është ndërtuar mbi këtë lloj parimi. Si të lindi ideja në fakt të shkruaje këtë bukë? Në fakt video që pam, video prezantuese, është poezia Vrimë, që i dha dhe emrin, i dha titullin libritim. Kur e them këtë në intervistë, shumë njerëz janë zhgënjur, sepse gjithë kanë pritur që unë kam pasur për organin gjenital të femrës, që edhe po ta kisha për atë nuk ka asnjë gjë të keq. Sepse prej ti vjen jeta. E vërteta është që unë kam qënë si turiste në vulkanin e Santorini, në vulkanin e Shuar, dhe kush ka qënë atje, gjithë turistët është një vrim që fusin gjithë dorën dhe nga dorën nxjerrin del një ngrohtësi që andej. Dhe aty pranë ndi era e sulfurit. Dhe kjo u bë shumë eksituese për mua dhe pikërisht ky lloj shpërtimi që unë përfiturova që jeta vjen pikërisht nga kjo vrim që përsëri do të shpërthej dhe si një lloj Big Bangu, edhe i bëra paralele dhe me trupin njerëzor. Dhe për çudi ose koincidencë ndodhi që edhe libri ishte një vulkan që e ndezi shumë turmën. Turmën, çfarë bën turmën në fakt kaq të frikshme? Unë kam një mendim timin dhe kam shkruar shumë për raportin e turmës me individin ose turma me liderin, turma me poetin. Turma, të gjithë ne mund të bëhemi pjesë të turmës, që lidhet me psikozën e turmës. Dhe sidomos rrjetet sociale e kanë treguar këtë gjë, që ne mund të sulmojmë një njeri pa u lodhur fare mendjen tonë, dhe vetëm duke i marrë informacionin gatsh. Pra se cilit nga ne mund të bëhet pjesë e kësaj turmë. Turmën, kur e udhëheqin lider, turma kthehet në popull. Dhe në këtë prizëm, turma është shumë e rëndësishme, dhe unë sado më frikson, unë e dua turmën, sepse shpesh është kjo turmë që bën revolucionin. Pse i akuzuar për provokimin e incestit në poemën Legjenda e Motrës dhe Vëllait, në letërsi kjo temë na vjen që nga antikiteti në fakt. Tema të tilla që lidhen normal me incestin dhe me gjithçka që ka ndodhur perëndive dhe normalisht perëndit janë është tamam jeta e njeriu, i marrim të mirë qëna kur na vjen nga poemat e shkuara. Por sot, megjithëse truri unë është më i zhvilluar, Legjendën e Motrës dhe të Vllajit, unë jam frymzuar edhe nga një legjendë popullore shqiptare, ballkanike, po edhe nga Bibla. Eva dhe Adami nuk janë asgjë tjetër në sytë e mi si poete, përveç se motër e vlla. Në një mitër universale bashkohet qeliza femër me qelizën mashkull. Dhe kjo i acaroi shumë njerëzit, sepse më akuzuan që isha duke mbështetur, si thua, nuk isha kundër dukurisë së incestit si dukuri, si plagë sociale, ku femra kthehet në viktimë
e dhunës incestuale brenda një familje. Nuk ka asnjë lidhje me këtë. Dhe vajza, ati i drejtohet vajzës që nëse ti do të shkosh me vllajën tënd, do të kryesh incest me vllajën tënd, gjithë bota njerëzimit do të jetë i mankuar. Dhe unë si poete kam të drejtën të imagjinoj dhe të abstragoj. A mendon, Rita, se ti shkruan letërsi feministe? Unë nuk mendoj se bëj letërsi feministe, sepse kur ulem të shkruaj, nuk është fare qëllimi im që me shkrimet e mia unë do emancipoj gruan apo do emancipoj shoqërinë. Duke zbuluar ndjesitë e mia, sfidat e mia si femër në jetë, indirekt unë shkruaj dhe për gjithë dramat dhe për gjithë luftën dhe çdo sfidë që kalon çdo grua në kohën e sot. Pra ky mesazh vjen në mënyrë indirekte. Në kohën e komunizmit kishte censurë në letërsi dhe art. Sot nuk ka më, por ekziston autocensura e artistit. Si mendon ti? Është e vërtetë që në kohën e komunizmit, sepse kur ra komunizmi, unë kam qenë 29 vjeç dhe kam provuar edhe fëminin dhe rinin, dhe që shumë poezi të cilat i shkruanim në atë kohë, quheshin poezi të sirtarit, sepse ishin poezi ndaluara, ishin poezi intime, poezi të ndaluara. Pra në atë kohë kishte censurë shtetërore. Po mos harojmë se ekziston edhe një censurë tjetër që është censura e opinionit. Dhe është pikërisht kjo lloj censure që krijon autocensur te një poet ose te një artist, sepse dhe shkrimtari është një njeri që ka rrethin e vet familjar, ka dhe vendin ku punon, ka të gjitha marrëdhëniet me politikën e gjithçka tjetër. Dhe shumë shkrimtar do donin të shkruanin shumë më tepër, po nga autocensura ata kufizohen. Dhe për para se libri të shkoj në shtyp, heqin shumë pjesë, bëjnë autocensurë. Unë jo miq të mit, dhe do thoja më shumë bura, janë kanë autocensur, flasë për Shqipërinë se nuk e njoh të vënd tu, të cilët nisen nga jo, po çfar do më thot gruaja mua për këtë poezi dashurie, kujt ja ke kushtuar këtë poezi, ose modeli nudo i një piktori. Dhe më vjen shumë mirë që në Shqipëri ka shumë më tepër poete të guximshme se sa poet. Një grua poete, çka në fakt të jashtëzakonshme? Unë do thoja se s'ka asgjë të jashtëzakonshme, më tepër se sa një grua e cila është e lirë, e bën jetën me pasion dhe sfidon gjithçka, dhe që di edhe të dashurohet dhe ta vlerësoj dashurinë e një burri që ka në krah. Sepse liria nuk është se ti je vetëm dhe tani që ke lirë. Liria është edhe kur je dyshe, edhe kur je në familje, dhe kur je angazhuar me punë, me gjithçka tjetër. Atëherë duket liria individuale. Atëherë bien su. Cilat mëkate sjeton dot sot? Do të thuash dhe në gjermanisht. Ohne welche Sünden würdest du heute nicht leben? Pa mëkatin e tradhtis, unë me thënë të drejtën kam shkruar shumë për mëkatin e tradhtis dhe do thoja që ka njerëz të cilët nuk jetojnë dot pa dashurinë. Dhe kur ju mungon kjo, ndonjëherë janë të detyruar të kryen edhe mëkatin e tradhtis. Dhe unë kam shkruar disa vargje që baba të kam tradhtuar, burr të kam tradhtuar, i dashur ka që dje që të kam tradhtuar. Dhe do të nisem në një rrugë, por kjo rrugë është për të pastruar vetvete, dhe ju lutem më jepni bekimin tuaj. Dhe ata me siguri do të më japin, se më duan shumë, por nuk ditën të më mbajnë. Të dashurosh apo jo? Kjo është çështja. Të durosh ditët që zvarrite në këmbët e tua, apo të kapësh yllin që bie fluturimti. E di, më i sigur t'je shumë këmbësh mi tokë, i lumë të rjetet, hap krahët e fluturon, donë se një vrimë e zezë ka hapur gojën aty poshtë. Sa për vetën time, e di, jam i atisoj që kur nuk t'he gjithonë, që dhe në ersiren më të thellë, e gjenjë një yllë, e në qofti shuar me frymën time e ndesë. Dhe kura i dobo të zidzëlon, e mbaja të flakë gjallë, brenda në botë. Plötzlich umgeben von weichen, fleischigen Wänden werde ich ganz, mit Organen und Gliedern, fülle mich mit Blut und mit Wasser, alles in mir pocht,
Bum bum. Bum bum. 1 + 2 = 3. Außer du wirst Politiker. Dann ergibt es auch mal nur 2 und die 1 gehört dir. Ich wusste gar nicht, wie tief ich fühlen kann. Ich wusste gar nicht von der Schönheit in diesem Land und dem Duft der Erde, der in allem liegt.